Mirëmbrëma dhe mirë se vini, edhe sonte në Natë Yjesh, këtu në Top Estrada. Do të jemi sonte së bashku të nderuar teleshikues në një emision të radhës, por siç ju kemi thënë, rithënë dhe prezantuar, emisionet tona do të kenë shumë risi. Ndalemi në diçka shumë interesante, sepse tema e kësaj jave në Maqedoni është diçka e jashtëzakonshme. Një titull që fitohet për herë të dytë, një çmim që vjen natyrshëm nga loja e bukur dhe nga emocionet që na jep sporti. Kemi folur dhe kemi prezentuar këngëtar dhe janë në radhë në pritje emisionet e radhës sepse do t'jenë të mahnitshme. Por, përpara se t'i përshëndes dhe t'i prezentoj misafirët, unë ju them, shihni tani për çfarë bëhet fjalë. Balist, ekologu thot, po Shkëndija. Shkëndija versus Milan. Ka shumë emocion sepse ndeshja sonte luhet drejt për drejt këtu në Natë Yjesh me Qatip Osmani. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Jemi me Besmir Bojku, një nga djemt më atraktiv të mesit fushës. Mirëmbrëma, si jeni? Dhe s'ka si të mungonte Faton Zylbehari. Mirëmbrëma dhe mirë se vini, të gjithanshëm dhe një përshëndetje speciale këtu nga televizioni jon. Jemi ulur, jemi rehatuar dhe jemi drejt për drejt në Natë Yjesh këtu në Top Estrada. Një vit sensacional i Shkëndijës. Qatip Osmani si seleksionues, si trajner, si përzgjedhës, si çdo gjë e këtij ekipi. Si ishte 2018-2019 në KF Shkëndija? Se i përket të fillojmë prej fillimit, prej lojeve në Europë, mendoj se ja rritëm ata qëllimit që e planifikuam, mbrojtëm në play-off. Se përket kampionatit, në fillimi nuk ishte i mbar, nuk ishte i mirë. Patëm disa oscilime në fillim. Tu u kalu kohën, u konsoliduam, edhe erdhën ato rezultatet që kishim si qëllim. Në gjysmë kampionatu përforcuam me disa lojtarë kualitativ, të cilët e dhanë kontributin e vetë në këtë kampionat, edhe ja arritëm bona edhe për çdo ditë herë kampion. Për së dyti Radevski dhe për së treti si trajner special që ke pasur fatin e madh, por unë nuk them fatin, por ke meritat e jashtëzakonshme. Në fakt urime të drejtë për drejta për këtë titull të dytë të Radevski, por ke fituar dhe kup dhe çdo gjë me Shkëndin, shumë e konsoliduar si skuadër kjo Shkëndi. Shumë emocione na jep në fakt. Ju jep dhe vazhdon t'ju jap edhe juve këto emocione sikur në ndeshjen e parë. Po, sigurisht ti është trener me një klub si është Shkëndija, mendoj se është një nder i madh ku çdo kampionat, çdo lojë e gjen atë motivin. Çdo ditë mundosh ti jesh më i mirë, të kesh sukses me ekipin, ashtu që jam i lumtur se sukseset e mia janë të lidhta me Shkëndin, por nuk do me thonë se Shkëndia duhet të ndalen, për edhe unë si trener se duhet të ndalen këtu, por përkundrazi mendoj se kjo ekip ndoshta ka edhe kvalitetet për të bërë diçka edhe në Europë, ashtu që në periudhën e ardhshme i presëm edhe Shkëndija edhe më shumë edhe si klub të rritet edhe me rezultate edhe më të mira. Mendoj se kështu duhet të shifët edhe kështu duhet të mendojmë të gjithë ne që punojmë në klub. Ka qenë e vështirë të trajnohet kjo Shkëndi si vjet. Pavarësisht shumë emrave të bukur të futbollistëve, sepse shumë lojtarë kishin përvojë maksimale dhe shumë të rinj të cilët u integruan në mënyrë të jashtëzakonshme nga ana juaj. Po ne jemi mundu në çdo rast që kemi pat për t'inkuadru lojtarë të rinj, kemi bën atë, por megjithatë në pret shte edhe një periudhë ku edhe më shumë mund t'u japëm lojtarëve të rinj raste dhe t'i shohim për kampionatin e ardhshëm, a do t'jenë ato në plan të parë për ekipin e parë apo do të ketë nevojë ndoshta ndonjë sezon të inkuadrohen ndonjë ekip tjetër për të marrë atë përvojën e duhur që i kërkon Shkëndija, që i kërkojnë jo Shkëndija rezultatet që pritën prej Shkëndisë. Në fakt ne do ju ngacmojmë sonte shumë, sepse është vetëm ky fillimi i emisionit, por pa humbur kohë do të kalojmë tek një çelës i mes fushës, shumë premtues, sepse ka qenë një nga të rinjt më premtues të Maqedonisë, ka luajtur për moshat e reja dhe vazhdon të jetë një frymë e re që vjen nga Struga. Tetova, të ka bërë tetovar më? Po, jam bërë 5 vite, do bëhesh. Dhe në fakt të mungon ai mëngjes me ato pul bardhat në liçen, sepse këtu në Tetovë e sheh vetëm Malinsharp dhe Pollogu nga ana tjetër. Po edhe Malinsharp është shumë i bukur. E sa fjalë të mira ka. Si ishte sezoni për ty, Besmir? Ka qenë një sezon shumë i mbar. Mendoj se ja arritëm qëllimit, e siguruam domethënë titullin. Ky ishte qëllimi jon prej në fillim dhe mendoj se ja arritëm. Sa e mirë. Un jam krejt disponim sonte sepse është gjëja më e mirë, sepse ne vazhdojmë të festojmë me këtë gjëra. Dhe një emër tjetër askush nuk mund të thotë këtu se njohi, sepse ka një jetë të tërë në televizion. Fatonin e kemi mik, unë do e them, i kemi vëlla të shtëpisë. Por në fakt, bos, kështu nisi një jetë e madhe, ishe portier në një kohë tek Shkëndija. Më pastaj fillove në televizion, më pastaj u inkuadrove në strukturën e Shkëndijës, je gjithandej në Federatën e Futbollit të Maqedonisë. Si ka qenë ky vit dhe për ty? Vit i mrekullueshëm. Tash nëse duhet të theksojmë gjithë këta çeceke, jeta është e shkurtër dhe ne duhet bëjmë maksimumin për ta shfrytëzuar maksimalisht, për të bërë gjëra të bukura kur e ndjen se mund të bësh. Nisë një farë mënyre, mbase natyra e punës na lidh dhe na bën të ndjejmë pak a shumë se çka do përgjigjet. Unë desha të falenderoj që jo vetëm për ftesën sonte, për të dhënë hapësirë këtu Shkëndijës mua dhe gjithë familjes Kuqezi. Desha të falenderoj që më jep ndjenjën për të qenë mysafir bashkë me Çatën dhe me Besmirin. Kjo është e bukur. Sepse o i kam patur mysafir unë, o është dashur të shikoj, unë kam haruar ndjenjën të jem kështu si mysafir dhe tjetër kush të udhëheq emisionin, prandaj të falenderoj të përgëzoj. Fillimet sërish lidhet diçka me Çatën. Unë ja kam thënë edhe publikisht tash edhe përsëris, ne gjithë tetovarët kur e ndiqim Shkëndijën, dim atë rritjen më të madhe aso kohe. Sepse po ndajmë në disa etapa historinë e Shkëndijës dhe një ndër pikat më të rëndësishme ishte ngjitja për herë të parë në Ligën e Parë të Futbollit të Maqedonisë në vitin 1995. Kam qenë 96 atë vit. Kam qenë fëmijë dhe ne Çato ishte më i dashuri. Idhulli. Patyshim do të vraponim, ta shikojmë, të shohim dhe thjesht ishte një moment i paharrueshëm të takosh Çaton. Në vitin, më thënë kam qenë 16 vite gjys. Kur për herë të parë më kanë inkuadruar në ekipin e parë të Shkëndijës dhe thjesht unë ja kam thënë edhe Çatës, derisa ju po ushtroni dhe shikoni diçka e përditshme, unë shikoj me Çatën jam ulur bashkë. E parasysh dhe kjo tregon për madhështinë që ka patur Qatip Osmani gjithmonë për futbollin tetovar në përgjithësi dhe Shkëndijën në veçantë. Tashi po bëjmë punën tonë për vitin 2013 nëse flas për etapa. Është një histori e re në pjesën e Shkëndijës, inkuadrimi i kompanisë Eko Lok, thjesht i ka dhënë një frymë të re klubit të futbollit Shkëndija dhe në farë mënyrë me plot kuptimin e fjalës është janë krijuar të gjitha parakushtet për atë Shkëndijën europiane të gjithë se duam. Pra viti 2013 për mua, por edhe rezultatet e dëshmojnë këtë, është diçka shumë e rëndësishme në historinë e Shkëndijës dhe Shkëndija me Eko Lokun tashmë po funksionon në nivele të larta, pa problemet financiare, pa problemet organizative, me gjitha parakushtet dhe tash këtu na mbetet neve tjerëve të bëjmë punën tonë. Rezultatet vit pas viti tregojnë që gjërat shkojnë në kahje të duhur, se Shkëndija ka një plan program dhe një vizion të qartë dhe nëse shikoni 2013-2014 sezoni, pastaj çdo sezon pas ardhës, Shkëndija ka shkuar të paktën nga një hap më lart. Kjo tregon që po rritemi në kahje të duhur. Gjithmonë duke falendëruar familjen Destani, gjithsesi kompaninë Eko Lok, ne kemi mundësi të nxjerrim gjithë cilësitë. Më pas është çështje planifikimi dhe çështje e bërjes punës në mënyrën e duhur. Këto gjëra kanë sjellë që sot, derisa po flasim këtu me ju, ne jemi kampion në fuqi të Maqedonisë. Vitin e kaluar, nuk ishte një emër tjetër, ishte sërish Shkëndija kryefjala e futbollit të Maqedonisë, pasi fitonte kupën, fitonte edhe kampionatin dhe në kategoritë e reja, në Super Liga, nga 8 trofe të mundshëm fitonte 6. Edhe me kategoritë e reja. Janë këto shifra që flasin vet. Dhe tashi ne nëse të kaluarën kur përmendja unë të shoh Çatën, e kishim një ëndër të luajmë Ligën e Parë apo të dalim në Europë, sonte Shkëndija është të bartë se 6 trofeve, 3 kampionate, 2 kupa dhe 1 superkupë. Absolutisht. Arritja e jashtëzakonshme ndër këto vite, por ne do flasim shumë për këto gjëra, gjithsesi unë dua të rikujtoj teleshikuesit sepse si vjet do të ketë festime të magjishme gjithandej. Do ketë program të jashtëzakonshëm ku do të na flas pikërisht për këtë dhe Fatoni pak më vonë, por të shohim se si ishin festimet e vitit kaluar. Kjo është zemra pikrisht e gjithë skuadrës, sepse festimet nuk kanë të ndalur në momentin që kremtohet dhe krijohet ajo fitoria e madhe e arritur. Por, vetëm pas pak çastësh do të jemi me diçka më speciale tjetër, por duke u ndalur në këtë momente dhe prezentuar të tjera informacione ose duke marrë me krabës ato temat që ne duam për ju teleshikues. E nisi vitin 2018 Shkëndija me ose pa Ferhan Asanin dhe Ardian Cucullin, që ishte titulari pa diskutueshëm në mbrojtje dhe tjetëri në sulm. Dhe ne u friguam dhe tham do të na ndihmojnë, do ta posojmë mungesën e këtyre, sepse kanë qenë një ndihmës shumë dhe një emër për imizhin ose imazhin e klubit. Por në fakt, filloi 2018-a, Shkëndija filloi të marrë pikë të tjera. Filluan në fakt lojtarët e tjerë të inkuadrohen në një Besarti Ibrahimi, me emra të ri si Bojku e Totre në mes të fushës, pa haruar Alimin, me Betullaun në mbrojtje, por dhe të tjerë. Në fakt, si u konsolidua ki grup dhe a ju kanë munguar realisht këta emra? Po mirë sa kë për Ferhan Hasanin edhe Ardian Cucullin ishin lojtarë shumë lojtarë të rëndësishëm në kampionatin e kaluar për Shkëndijen, por megjithatë se ato shkuan në ekipat tjera që është normale në futboll. Shkëndija, vlerësimi im edhe i shtabit teknik ishte se Shkëndija prap ka zavendësime për jo vetëm këto di lojtarë se kanë shku, por nesër mund të vijë edhe lojtarë tjerë kvalitativ të shkojnë, por këtë duhet unë si trener ta mendoj parë, do me thonë nëse në shkon nesër Besarti Ibrahimi, Agimi Ibrahimi, lojtarë tjerë, duhet zavendësimi të jetë atin klub, jo të presëm po të vijë. Ne atë të kishim, kemi parashiku, jo se e dishim nëse të shkojë Ferhan Asani. Tjetër qëfar është edhe një tjetër qëfar në ndodhi në gjatë kampionatit. U lëndu Radevski, u lëndu Besarti Ibrahimi, ashtu që ne në kampionat shumicën e juniori, plus juniori, do me thonë, ishë 5 lojtarë të cilët e bajtën bartën më të madhe në kampionatin e kaluar. Por këtu vjen, mendoj erdhen lojtarët që i parashikojshim në pare se mundën të jenë zavendësime e lendimeve, e të shkumeve. Ashtu që mendoj se edhe këtu ishte një sukses i Shkëndijës që i parashikuam këto probleme. Ndoshta për publikun ose për futboldashësit e Shkëndijës e futbolit, gjithmonë të shikojnë lojtarët të cilët ose janë në përfaqësuesin e Maqedonisë ose të Shqipënisë, ose pas stili lojës e atij e imponon publikun, bëhet tifo për ato, por një trener, një shtab teknik duhet mendoje në përgjojët për ato momente kur nuk janë këto lojtarë. Prapë përsëris atë se Shkëndija ka një fond të madh lojtarës, një fond të madh lojtarë kvalitativ të cilët çdo moment i zavendësojnë ato lojtarët që nuk janë ose pa largohen prej klubit. Emrat e riu për shtatën, por tani vjen pyetja Shkëndija Akademi. Çfarë me këtë? Shkëndija vërtet është një akademi e sportit? Mund të bëhet një e tillë? Ka potencial për këtë? Po mendoj se po, një parakusht që i përmendi para se dhe Fatoni është se Shkëndija ka një pronar të fuqishëm, si që është ekologi, si që janë familja Destani, të cilët e dim se ato duan të bëjnë një Shkëndi të madhe, një Shkëndi serioze. Edhe Shkëndija hecën në të hapën dal nga dale, i midvetëdijshëm të gjithë që nuk shkon ajo me njëherë se duhet një kohë pak më gjatë për të bërë ashtu si dëshirojmë krejt. Ashtu që Shkëndija i ka ato parakushtet për ta, nëse ke fjalën për Akademinë e Futbollit në Trive. Po, absolutisht. Po, mendoj se janë marrë hapat edhe për këtë akademinë, ashtu që në të ardhmen duhet të presëm edhe anë. Patjetër. Bojku, në fakt, pavarësisht që jeni afër këtu me trajnerin, shumë lojtarë nuk duan të vënë në presionin e trajnerit, por si ka qenë ky trajner me ty si vjet? Aman na thuaj drejt për drejt, sepse pavarësisht që ti do mundohesh, na thuaj atë realin, ama? Del qato jash njerë. Jo, absolutisht. Jo, s'ka nevojë. Dalet ta them me dy fjalë, ka qenë shumë i mirë, edhe rezultatet tregojnë vetë. Në fakt, unë e di që është një trajner shumë i mirë, shumë i aftë, i përsosur, por si ishtë në ushtrime, në lojë, gjithandej me presion të jashtëzakonshëm, u bërtiste, kërkonte maksimumin nga ju, apo si është puna? Se nuk e njohim si individ kështu. Gjithmonë ka kërkuar maksimumin nga ne, por asnjëherë nuk na ka bërtitur. Ka ditë se si ti na tregoj atë çka ka dashur. Ka që raporti i mirë, Faton, e beson këtë, sepse shumë e thot kështu. Ata që ka e njofin... Ndëgjo, jetë që gjëna njemi shumë gjatë me qatën dhe ka shumë gjëra interesante. Ta që nështë nuk është mirë të flasim prani, por kemi nevoj për një gazetari investiguese këtu, për ta ndjekur dhe nuk di mësë në shpinë njërë ka bërtitur qatë. Unë të pak të nuk e kam parë të bërtas. Fani. Vitëm e parë, si trajneri Renovës, dueshtë të bëj prezentimin dhe të mbroj temën për pro-licencë, për të pajisër me pro. Pjesa teorike, spjeguese, dhe pjesa praktike në teren. Ashtë, duke qenë se jemi tafërt, vendosëm të ambulojmë pjesën, dueshtë e kamerë, duhet me videobim prezentimi. Dhe kjo bërë që unë t'jemi pranishëm edhe padashur ati. Dhe tashi, nëse më lejon gjatë, unë e zbuloj këtë një pjesë, bëjmë detyre në mënirë përkryer, faktikisht e jep provimin dhe ata instruktorët, profesorët që pranë komisionit për licencim, pranë Federatës Futbolit të Maqedonisë, gjithmonë njërës të licencuar nga UEFA, shikojnë dhe thonë, qato kretë okej, gjithë shka është mirë, ke kalua, po shumë butë po fletë, dhe më thonë, din ti të nervozosh në njerë të ngrejsh ekipin, dhe më thonë, di shka fletë, edhe sërish reagimi qatës, qëfar të bëjë, kështu jam një batut e vogël që e përmendën edhe ata në licencim, është natyra njerëzit. Qato nuk mund del jashta vetës të ti dhe të bëhet si dikush tjetër. Thjesht ajo është vetvetja dhe nuk ka, përveç që po flasim ne për këtë se është ashtu, kur ka rezultate, përse të ndryshoj, kur gjërat e cilë... Kjo është e bukra, por unë e kujtoj si fëmi atë pjesën kur ka që i but, ka që i ur dhe ka që i respektueshëm nga të gjithëve. Unë abitem se si i shënon të ato gole me atë gjaktotësi. Në dhe nuk është ta që i but, a i kishë një raport të keq ka patur qatë gjithmonë me portierët kundërshtarë, sepse u shënon dhe gjithmonë. Që ka që në bukra. Në fakt, si e shihni këtë para sezon do e quaj, pavarësisht që është kohë e pushimeve më tani, por nuk ka pushim për Shkëndin, sepse shumë shpejt do të nisim dhe kualifikimet e grupeve dhe lojrat në play-off. Keni bërë pak plane për këtë pjesë? Po, me gjithse pushimet tona janë shumë pak. 7 ditë, 8 ditë, 2 jetë si mjetë. Planet janë bo, kemi fillu me planet prej vitit, filimit vitit, këtaj vitit, 2019, edhe punët si që në shkun këtë kampionat, si që planifikum ashtu edhe ndodhi, ashtu që për Shkëndin është më rëndësi të mbaje këtë grupë lojtarës që i ka, kjo është e para, edhe në ekip të bjere di ose tre lojtarë kvalitativ. Bëhet fjalë për lojtarë të cilët me të vërtet kanë dajrisën nivelin e ekipit, edhe Kryesja e klubit është të bisedu me disa lojtarë. Emrat nuk është mirë tash ti. Do ketë një surprizë sepse këtu dua të dalëm. Po sigurisht se presëm, po do të ketë dhe një surprizë, por është më rëndësi për ne të bëjna lojtarë të cilët spaku dhe jenë në këtë nivelin që i kimi nënë, jo të bëjnë a lojtarë ma dobët se që i kimi. Mund realisht të vinë për para se të filloj play-offi Europian, apo pas? Jo, ato nëse vendosim, ato vinë në fillim fazës pregatitore. Absolutisht, kjo është gjemë e bukur. Do kemi një surpriza. Kush janë largimet? Sepse po erdhën të rinë, do të ketë dhe në një largim. Do një emër kështë që Bojku mbylli veshën, sepse nuk duan të marri zveshën. Jo, Bojku nuk është në të plane. Me gjithë se mund të dojë Struga Trimlum, që është në gjithë të. Jo, Struga si vjetë, do e ke, po ato dësha të ja bëj vetëm pas pak qastesh, po vetëm, Fatoni është pun gazetari kjo. Kjo është genialiteti që në lidhen neve dyve. Po jo, kjo është të tash është periuda ku ne do të presëm edhe të shofën do një lojtarë, ndoshta nuk është i kënaqur me tretmonin e ati në klub, edhe do në thjesht të largohet prej klubi, do me thonë, ajo një herë do të pritet, bëhet e transfer listat të cila lojtarëve që duhet të shkojnë edhe të cilët duhet të vinë. Bojku, sa mirë që do kemi 4 skuadra në fat, kanë kriz pak Renova me Shkupin, sepse sot në fakt pikët janë shumë afër njëra tjetës, po gjithësi kanë siguruar thuaj se mbjetesën. Në gjithet Struga, në fakt kemi edhe një tjetër klub, do bëhen 4 vitin e ardhshëm. Të tërheqë zemra për e ke parë, e ke shikuar nga afër? Më ka ra rasti shumë pak ta, ndoshtë 2-3 ndeshje, gjithëse e kam pamun, ka një ekip të mirë, dhe shmendim ke për ato? Akoma nuk kanë artë në, dhe me thanë, nuk e kanë provuar në ligë të parë. Mendoj e kanë provuar disa shumë lojtarë për aty kanë lujtur në ligë të parë, por do tjetë ndryshë, nuk është si liga parë dhe liga dytë njëtë. Shpresoj se do mbjetojnë. Absolutisht. Dhe unë shpresoj që ato të kenë një model si ju të paktën për të vazhduar ose të kenë besimin për të fituar. Faton, si të shkon puna në televizion? Miro, miro, vetëm ndërlidhen para pyetjes tënde, do më thënë, qka të bëj Struga në ligën e parë, ajo është në çështje e tyre që duhet të planifikojnë, të menaxhojnë, ne mund të japim nga kjo mision, për dhe kudo që të jemi, urimet më të përzemërta, sepse kanë bërë një punë fantastike me faktin që pas shumë viteve, 17 viteve në moshë gaboshe, i kanë kthyer Strugës futbollin elitar. Kujtojmë që vetëm në edicionin e parë do këtë luajtur skuadra e Karormanit në kohën kur luante Artim Shaqiri në skuadrën e Karormanit, më pas dimi curinë e tij se si ka ecur si futbollist e si trajner, ndërkohë që kaq vite i ka munguar futbolli elitar dhe është një skuadër si Struga Tremlum që bën këtë. Prandaj përgëzimet më të sinqerta për punën që kanë bërë, urimet më të sinqerta, sepse thjesht ata janë heronjë të vërtet futbollit strugan. Absolutisht. Më pas të tjerë duhet të vazhdojnë të punojnë për të merituar gjëra të treja, sepse me një sukses nuk është se përfundon ecuria një skuadra apo një individi. Absolutisht. Por në televizion shkon çdo gjë mirë. Dhe në anën tjetër një lidhje Shkëndi-FFM. Si është puna në reciprocitet? Puna është, unë jam bërë si puna e lojtarëve. Luajnë në klub dhe thirën në ekipin përfaqësues. Shkojmë gjithmonë, ka qenë bukur edhe për para dhe tashi me Betullajn, me Musliun, Radevskin, të kaluarën ishte dhe Asani. Jemi bashkë. Edhe Ibrahimi mos harrojmë? Po, qartë. Ishte planifikuar për dy ndeshjet e fundit në ligën e kombeve, por lëndimi bëri të pamundur që të luajë. Thjesht është e bukur sepse është e bukur. Është e bukur se jemi bashkë. Ndoshta s'është e bukur se ne s'kemi pushim, kur trajneri jep ekipit pushim, ekipi ka ditë të lira në pauzat ndërkombëtare, ne vazhdojmë bashk, por fakti që jemi më shumë, vërtet gjithmonë është e rëndësishme të kesh dikant. Kam rastisur unë kam qenë vetë, s'ka patur prej Shkëndijës. Okej, është puna, janë angazhime profesionale, por sigurisht që kur i ketë tut, ndihesh më krenar, je më shumë, je shumic, nuk jem pakec. Ndërkohë, puna ima atje është e përditshme. nuk është vetëm si puna futbolistëve, që është një krenëri personale që ka rastisur të jem, jo që e kam ndërtuar unë atë pozitë, por thjesht për herë të parë vendosën të tjerët, Federata e Futbolit të Maqedonisë ketë një zëdhënës shqiptar, dhe fakti që më zgjodhën mua më ka dhënë shumë kënaqësi, krenari të them edhe mburje, por edhe përgjegjësi, sepse duhet ta bësh dhe ta meritosh. Fakti që kam bijetuar nga viti 2013, mbase e kam bërë më mirë punën time. Sa shpejt ikin vitet, por si vjet kemi një kontare shumë të fortë, të themi për Maqedoninë. Është ekipi përfaqësues. Ekipi përfaqësues. Përdalohemi sepse jo, e them publikisht unë, për mua në kokën time, duke qenë dashur të jem modest në maksimum, për mua ekziston vetëm një kombëtare, dhe ajo është Shqipërisë, Kosova dhe Maqedonia janë ekipe përfaqësuese, sepse po përfaqëson këtë shtet, ai reprezentacion. Domethënë ka maqedonas, ka turk, eli felmas, janë shqiptar. Prandaj është ekip përfaqësues. Janë bërë rezultatet më të bukura kohëve të fundit. Ekipi megjithëse një ligë e re, një format i ri i planifikuar, i ndërtuar nga UEFA, Liga e Kampionëve, normal me ekipe përfaqësuese me rival të nivelit më të ulët, por dalësh i pari me vetëm një disfat nga Armenia dhe një vend që të jep play-offin për të vazhduar dhe për të ndruar Europianin e vitit 2020, sigurisht që është satisfaksion. Një cikli i ri eliminator për të njëjtin kampionat evropian, fitohet Letonia në Shkup bindshëm 3-1, merret një barazim me Vlera 1-1 në transfertën me Sloveninë në Ljubljanë, 4 pikë nga 2 ndeshje, për cilëve 1 në transfer në Sloveninë, nuk është se është rezultat i keq, dhe është gjë e bukur. Në ndërkohë, ndodhin zgjedhjet dhe kemi një president shqiptar, Federatës Futbollit të Maqedonisë për herë të parë në emrin e zotit Muhamet Sedini. Nuk pik, a ka ku të shkoj më bukur? Absolutisht, absolutisht. Në fakt, nga federata do të ndalemi vetëm dhe një pyetje tjetër. Para përgatitjet kanë filluar për festimet e titullit në Tetovë. Ti sonte donë transfer listën, lojtarët që do largohen. Po, kjo është e bukur sepse po të pyesësh, jo, po kush e ka marrë vesh nga që mbrëm luanin futboll edhe po planifikonin emisionin edhe disa më pyetën ato shokët edhe më thonë, pyete çaton, në fakt po i drejtohem kështu, trajnerin që kush janë blerjet e reja, kush ikën, kush vjen, kur janë festimet, këta janë pyetjet e njerëzve. E lan veturat listën. Ne do e kopjojmë, do e bëjmë sken. Blerim, edhe shokëve turës i përshëndesim miq tu, edhe gjithë ata që po shikojnë emisionin, është një gjë. Jo që Qatip Osmani, Shkëndija, Fatoni, apo kush do qoftë, dëshiron të fshet dikush, diçka nga dikush. Sepse, nëse Shkëndija supozojmë angazhon Besmir Bojkun, nuk është se do mbuloj edhe në nxjerr në seancë servitore të mbuluar. Fakti që nuk zbulohen emrat është një punë që jashtë praktikohet më shumë, sepse ka shumë gjëra që mund ndodhin dhe prishet pa dashur një transferim apo një gjë. Thjesht edhe rritje çmimesh, është kjo punë pazari. Dhe prandaj gjërat e rinë, do më thonë nëse të martë të zbuloj unë historinë nga e kaluara, sa vite jam, do më thonë në këtë punë, mund me shumë shembuj që janë prishur ka ndërhirë skuadër tjetër. Janë prishur sepse thjesht ka dështuar për një çështje caktuar. Janë prishur sepse është bërë pishman futbollisti apo klubi. Të tash pse duhet përmendim emra? Tek e fundit, me që është emision zbavitës dhe të shikoj i pyet këngëtarët a ka dasma, s'ka dasma. Ata që bën dasën, po e frasin këngëtare dhe organizojnë darsën vetëm për nusën që do e marrin, se sa nusë e kanë lypur për kanë kërkuar dorë për djalë. E tyre bëjnë nga një dasën për secilin për tyre. Sepse duhet Shkëndija të nxjerrë emrat, ke parasysh. Kjo është e bukur. Po festimet kur mbeten tani? Me gjasë do jetë 19 maj. Domethënë kryesia e klubit, janë ata që do japin në fund atë dritën jeshile për të patur një datë përfundimtare, por duke patur ecurinë ne të dielën kemi transfertën me Pobedën në Koçani, më pas një jave të dielën tjetër, në Tetovë luajmë me Akademia Pandevi. Kampionati mbyllet me transfertën me Renovën në Tetovë, por ne jemi mysafir në atakim dhe për këtë arsye kam përshtypjen do jetë një javë përpara festa. Do ketë një befasi të bukur, një gjë që për herë të parë mbase ndodh në Tetovë, por mos shpejtëm, të presim sepse është çështje tash i mos vi puna të dëshpërojmë dikant. Nuk është se njëjtë si puna e futbollistëve duhet të mbajë fshet se çka do humb vendjenja dikush nga ajo befasia jon, por thjesht për ta bërë bukur, të presim të krijon të gjitha parakushtet, ne jemi duke punuar, po që se gjërat shkojnë si duhet, më 19 maj do të jetë festa e titullit të tretë të kampionit dhe titulli 6 i fituar nga skuadra Shkëndijës. Kjo është e bukura. Por, në këto momente, gjersa do të ndrojmë pak temë, sepse do të pyesim trajnerin për diçka më speciale brenda në klub. Djera stisa në një informacion dhe në një lajm në gazetë, Shputin Duro, ishtë trajner i klubit të Shkëndijës së Tetovës, deklaroi që raportet shumë të mira ishin dhe kishin qenë me presidentët dhe presidencën e klubit të Shkëndijës. Në fakt, ai e kishte idenë dhe për klubet e tjera që ka dhe trajner që riheshin nga presidentët në Shqipëri dhe Kosovë, por kurse e kundërta ndodhte në Maqedoni. Aq të mira janë raportet këtu trajner, president dhe klub ose në fakt për zgjedhës aty brenda? Mendon për Shkëndijë? Për Shkëndijë, po. Si janë raportet, për shembull, Qatip Osmani dhe presidenca e klubit, ose drejtuesit në fakt? Ka një raport të mirë, të ndërsjellët? Po shikon, Shkëndija është një familje e cila funksionon në bazë të kësaj që tha, do me thonë në bazë të seriozitetit, në bazë të profesionalizmit, sa i përket atëne mërdhonjeve trener udhëci, trener krijetar, mendoj se një ndër arsijet që Shkëndija i ka këto rezultate, janë edhe këto raportet që i kemi une me krijetarin e klubit, Visar Beqetin, me udhëcit e klubit, me edhe të gjithë strukturat që punojnë për këtë klub, mendoj prapë përsëri se është një arsye që Shkëndija i ka këto rezultate. Dhe më para që thash që Shkëndija çdo vit të rritet, bëhet klub edhe më i mirë, edhe e kisha pikërisht në këtë punën e organizimit të klubit. Në këtë klub ka disa kriteriume të cilët thjesht punët janë data. Do më thonë, i dajmë punë, si cili i din punën e vete se qka edhe, shumë mirë funksionon kjo, edhe kjo më gëzonë se ma para, normalisht për t'i bënë të gjithë këto që i përmendi, do t'kesh mas pari një sponsor ose një pronar stabil i cili në mundëson këto gjoja. Shkëndija pikërisht tash i ka të gjitha këto kriteriume që i zbaton shumë mirë. Ashtu që madhësia e Shkëndijës momentalisht duhe marë parasishat kohën para, kur kam qenë edhe si lojtar mbrapa edhe si trener, kam qenë pak edhe në kryesinë e klubit. Dallon se çdo punë që bëhet në mënyrë profesionale, çdo punë, çdo sukses që rritet, jemi bashkë, do të thonë, meritat secili ka tunis prej ekonomatit deri te udhëtia e klubit. Nëse mund ndërlidhem vetëm diçka, do të thonë këtu te ne realisht duke treguar respekt maksimal për gjithë mediat, mungojnë që merren pak me statistika më të detajuara. Do të dalë nga meritorët drejt tek pronarët, pyetja që bëhet Qatus e lidhur me shkas me deklaratën e profesorit nderuar Shpëtim Duro. Qato 3 tituj kampion, trajneri i Shkëndijës. Domethënë mund bëhet një quiz i bukur. Në fakt 5 tituj ka, Superkupën, kupën dhe janë 5 tituj. Hiqe zëvënsin, që gjatë gjithë kohës ka qenë edhe në kryesim paraprake. Ka vetëm një lojtar që ka 3 tituj të Shkëndijës. U thonë, vitën e kaluar ishin në gjithë këta tituj edhe Cuculli dhe Ferhan Asani, kësaj radhe është Izaj Remini, u thonë, vetë një lojtar. Ka president, duke nisur edhe nga kryesit paraprake, përpara hyrjes së Ekologut. Nëse i numëroj, del Visar Beqeti me 2 tituj, kampion dhe një kupë me 3 trofe. U thonë, janë numra, shifra. Por, kryefjala e gjithë kësaj është kompania Ekolog dhe familja Destani. Për të ilustruar më mirë atë që po thot Qato, atë deklaratën e profesorit Duro, Duke parë natyrën e funksionimit të pronarëve të klubit, ata rrallë janë këtu në Tetovë. Do të thonë kanë udhëtime, qoftë Dubai, Holland apo në Gjermani, dhe kur pronarët janë tek ne në skuadër, kur vijnë këtu, në skuadër është një atmosferë feste, sinqerisht. Do të thonë qoftë stafi teknik, qoftë lojtarët apo gjithsesi edhe ne tjetër, pjesa tjetër e klubit, ndjehet një sikur ka një festë, sepse kanë ardhur pronarët dhe me shumë kënaqësi do të thonë të takohen. Kjo gjë i ka bërë përshtypje edhe profesorit Duro dhe natyrisht që është një rast për të përmendur, sepse zbesoj që ndodh dikun tjetër. Po kjo ishte bukura sepse edhe mua un po shoh që futbolli në Shqipëri ka më shumë marketing e ande e kënde, po janë media që absolutisht. Por sepse kjo është Shkëndi për mua. Me dorën e zemrës e pranonte që në Shkëndi kishte një frymë më shumë të mrekullueshme të punës. Ne edhe me profesorin Duro kemi qenë si një familje. Por në fakt unë duhet të ndalem prapë te trajneri, sepse në Europë, ja për shembull, sot po lexojmë në gazeta që Allegri për shkak që nuk shkoi në çerek finale dhe që humbi nga Ajax, i kishte prishur marrëdhëniet me Anjelin, në anën tjetër fjalët ishin që dhe Valverde do të ikte nga Barcelona faji Liverpoolit, shumë skuadra dhe Kovac nga Bayern, të gjithë në pikpyetje dhe kur jemi puna në këto për mungesë në fakt rezultatesh, kur jemi puna në këtë qëllim, a ka kërkesa kjo presidencë ndaj trajnerit Qatip Osmanit që ti thonë, në fakt ne duam këtë grup, këtë Shkëndi, ta kemi në grupet e Europa Ligës. Dhe nëse nuk është, do kemi dhe probleme. A ndodh, a ka kërkesa bazë të cilat trajneri duhet t'i respektoj dhe ka një kusht për qëndrim, apo jo? Po, jo vetëm Shkëndin, çdo klub i ki objektivat të cilën t'i japën udhëtësia e klubit, do të thonë qëllimit se çfarë duhet bësh që ti e tikna. Mas pari kur vjen me një klub, sigurisht se ti si trener njëherë i shef ose pa duhet me një mënyrë të realt të shofër se qëfar mundën të bësh me ekipën që është momentalisht ati. Nëse kërkohat diçka që ti e shef që nuk mundën kjo ekip të mbrojë deri te titulli ose pa deri te himjet në grupe në Liga e Evropës, sigurisht se është më mirë mos e pranojsh atë dëtirë, sepse do dështojsh, pa monis punën mundën dështojsh. Ashtu që kur e pranon një dëtirë unë si trener, me thonë të gjitha këto gjëra ti merr parasysh edhe më në fund vendosen, a mundën ta bësh kot apo jo. Konkretisht me Shkëndin nuk kom pas ndonjë kërkesë kur kom bisedu, kur kom ardhur këtu. Ashtu edhe gjatë udhëheqjes time këtu në ekip nuk kom pas ndonjë ngarkesë shtesë prej kryetarit klubit ose udhëheqësisë ose pronarëve, ashtu që kom punu ashtu që si di vetë, rezultatet kam pas fat që rezultatet kanë qenë, ndoshta kjo është shkaku që Shkëndija edhe është këtu ku është e tash. Nuk kom pas këso probleme. Allegri edhe Valverde mendoj se tash në shkrujtën kontra 3, këtë vitë. Më thonë vitin 2018, 2019, kontra 3. Ashtu që ndoshta s'duhet të në shumë të ti ndigjojmë këto mediat që mundin të jenë edhe mundin të jetë kjo edhe pa e vërtetë. Bledim, vetëm të sa ndërlidhem, do të thonë është gjë normale. E para që ti patjetër të merresh shembull par Juventusin, sepse je tifoz i zjarr pas Shkëndijës. Nuk ka po të mungoj rezultati. Nuk e largon askush Qatip Osmani. Largohet ai, sepse është trajner me përgjegjësi dhe para së gjithash flasim për profesionalizëm. Dhe këtu Qato, Besmiri, unë dhe të gjithë tjerët, jemi të vetëdijshëm që domethënë në futboll marrëveshja është ka të bëjë me arritjen e objektivave. Ti zotohesh se do arrish këtë gjë, dhe sigurisht që edhe krenaria personale në farmënyrë të imponon që ti të mendosh ka dorëheqje largime. Normal që jo çdo rast është i ngjashëm me tjetrin, por kuptohet që atë që tha qatë, është çështje marrëveshje. Kur ulesh, çka kërkon ti, çka mendoj se mund të arrit, cilet janë kushtet. Ka gjas. Nëse ti kërkon atë, më sill këtë fond letarash apo thjesht nëse unë mendoj që kjo gjë nuk arrihet me aq, në fund bëhet një marrëveshje dhe këtu pak lidhet çështja e aftësisë të një trajnerit, edhe në aspekt të marrëveshjes. Sepse ti po uzotove të bësh një arritje pa patur brum për të bërë atë bukë, sigurisht që do dështosh. Dhe është çështja gjithçka planifikohet në fillim, më pas rrugtimi të jep rezultatin nëse ja ke dal apo jo. Tash te Shkëndija gjërat kanë ecur mirë dhe normal që nuk ka qenë shiko, ndërlidhem edhe unë një pak. Çdo njeri që mirët me kotput është i vetëdijshëm se ndodhen, s'don kjo vetvetiu vjen që tha, a do ta apësh vetë dorëheqje, a do insistoje klubi për shkak mos rezultate, me thonë, donë s'donë, ajo vinë. Por ti si trener duhet ti esh i gatshëm edhe dish si ta përballoj këtë gjë. Kam qenë edhe unë në aso kriza, pa kam qenë edhe këtu në Shkëndi, pa kam qenë edhe këtë vit, kur erdhi një moment ta hupshim një lojë, nuk kishte ndoshta nevojë mu kryesia të më shkarkonte, ndoshta vetë unë e dëshkojsha. Vinë këto momente, thash, por duhet t'ish në të momente, janë momente ku ki e shtipje prej medjeve, ki e shtipje prej udhecis, jo prej udhecis klubit, por ki e shtipje prej njerëzive që janë në prej tifozve. Ashtu që duhet dish ti menaxhosh këto punët negative, edhe sa ma shpejt të mundohesh dalësh. Por ka situata kur me të vërtet treneri nuk ka ndoshta edhe faj për këto mos rezultatet, ka arsye plot përse nuk ka faj. Edhe në shumicën e rasteve, më lehtë është të vijë ndrimi i trenerëve. Janë këto rastit për fat keq, janë, por këtu është veç puna e udhëcis klubit ta vlerësoje se ku është problemi. A është me të vërtet problemi te treneri apo është problemi te lojtar? Absolutisht. Në shumicën e rasteve klubet marrin hapa për ta hek trenerin. Pse? Pse është më lehtë ta hekësh një person sa ta ndrysh krejt ekipën. Absolutisht. Edhe në fund kjo, simba statistik, disa statistikave që i kom lexu, shumicën e rasteve del negative. Përse del negative? Sepse treneri që vjen nuk merr përgjegjësi për ekipën që e ka. Sepse më ka bërë trajneri tjetër. Sepse ka arsye plot. Me thonë, aftësia e një klubi është të vlerësoje kur momentin, a është mirë të hekësh trenerin apo jo? Absolutisht. Shiko, Barcelona nuk ndron trajner në mes të sezonit, qoftë edhe kur është jashtë objektivave. Ja bën me dije për më parë, në fund sezonit ti do ikësh, nuk e ndryshon. Po, e lejon deri në fund kampionatit. Cili trajner do vit marr përgjegjësi, unë të marr përgjegjësi për skuadrën që kanë ndërtuar Qatip Osmani dhe që si ka shërbyer atij. Nëse ai ka dalë vetëm atë skuadër jashtë objektivit, pse duhet unë të marr llogari? Këto janë gjërat që potencon në futbollin evropian dhe faktikisht e thon numra, statistikat, nuk është se është vendimi i ynë. Në fakt, okay, theksuat Barcelona që nuk ndryshon, por në fakt sa lojtarët kryejnë puç brenda grupit. Ndodhi kjo tek United pikërisht në këtë vit dhe ndodhi kjo dhe tek Real Madridit. Besmir, ndonjëherë keni thënë sot nuk e shtym dot me ca lojtar vetëm për shkak të trajnerit? Deri tash nuk ka ndodhur në Shkëndijë kjo gjë. Do shpresoj se nuk do të ndodhë. Domethënë keni pasur punët në vijë. Gjithmonë kemi bërë maksimumin. Kur inkuadroni në lojë dhe kur luani gjithandej, Çelsat e mesfushës janë kryesisht nga ju dhe shokët e tjerë, një ritëm i jashtëzakonshëm sepse Shkëndija kërkon shumë punë dhe natyrisht shumë ide. Një lojë ofensive që trajneri e kërkon nga lojtarët, na jep një skem që të pëlqen më shumë ti ty. Domethënë trajneri, domethënë Shkëndija, strategjinë ka gjithmonë të sulmoj. Ne nuk dim të mbrohemi. Ka shumë strategji të cilat vetëm sulmojmë. Unë ja kam cek një herë në një intervistë kaluar trajnerit që absolutisht edhe mua më pëlqen shumë ai 4-2-3-1-shi. Por sa është funksional për Shkëndijën ky? Po, rezultatet i domethënë sipas rezultateve, domethënë që është funksional. Në fakt jeni i mishëruar shumë mirë. Si me Totren, si me Shefitin, ju të rinjë me sfush, por me stil goli, me nuhatje. Është e bukur kjo ideja? Po, futbolli luhet për të shënuar gol, dhe kur shënon gol, gjithmonë është një ndjenjë e bukur. Kush të vërtet më shumë ti aty? Kush është më veterani që të thotë, këtë radhë nuk më ke dhënë një pasim? Mendoj se Armenda Alimi. Alimi? Po. Gjithmonë e kërkon topin ai. Po në fakt dhe është regjisori, që unë absolutisht e pëlqej shumë. Por si ke pasur raportin me Besartin, sepse më vjen shumë keq që ai dëmtoi gjurin dhe këputi ligamentin, apo? Po. Dhe më pastaj edhe Agimi Ibrahimi pat një lëndim së fundmi. Janë dyje që juve të rinjve ju marrin për krah? Po, ata janë të dy me shumë eksperiencë janë dhe ne kemi shumë që ka të mësëm nga dhe çdo ditë mësëm nga ata diçka të re. Ta friksojmë trajnerin, por ta friksojmë dhe zëdhënsin. Tua fusim pak frikën. Kam parë shumë ditëve të fundit scout, menaxher të jashtëm me licencë FIFA, gjithandej që po gjurmonin dhe xhironin lojtar tuaj, juve në fakt. E mendon që ajo vlera jote në transfer market nga 500.000 shkon edhe më lartë dhe ndoshta një klub europian mund të marrë? Po, nuk e di. Do thon të ardhmen nuk e di askush. Do të pëlqente? Sigurisht. Do të motivonin dhe të tjerët? Normalisht. Kjo është e bukur. Blerim nuk na frikson kjo, as mua, as qatën, as klubin, sepse Shkëndija punon në drejtim. Ne mbase na bëre reklam ti me këtë që the, sepse ne punojmë që të kemi sa më shumë njerëz të huaj të ndjekin Shkëndijën. Po nuk është reklam, sepse çdo ditë po shohim scout, menaxher, po shohim njerëz nga Europa që po, sepse nëse njerëzit nga Europa vinë të ndjekin Shkëndijën, atëherë tregon që ka mall të mirë aty. Dhe ai mall i mirë është punuar nga dikush, vinë në shprehje vlerat e rëndësishme të scoutingut për të sjellë lojtarë të rëndësishëm, o shkolla e futbollit ka punuar mirë dhe ka nxjerrë lojtar cilësor. Merë o të parën, o të dytën, flasin për laft edhe për mburje nga ana e Shkëndijës. Po ta zbuloj që të martën për shembull, pak më parë, para se të vjen në emision, kam një ftesë, vjen një gazetar nga Polonia, ka interes për të intervistuar tre lojtarë të Shkëndijës, ko më parë kishte ta scout, më thonë që vinë, thuaj se çdo ndeshje e Shkëndijës, Shkëndija jep reprezentasin e përfaqësuese Natë Maqedonisë, unë 21, unë 19, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, dhe këto janë vlera të shtuara të skuadrës tonë dhe natyrisht që ato e përmendi paralel me tituj që kërkon në skenën vendore dhe e curin e rëndësishme në kualifikimet e Liga e Evropës, do zoti do kapim atë ëndrrën të gjithëve fazën e grupeve, një faktor shumë i rëndësishëm, një pikë referuese shumë e rëndësishme apo ambicie e Shkëndijës është edhe plasmani i lojtarëve në jashtë vendit, në klube ku ata do të ngriten më shumë. Ta pyes edhe një herë trajnerin në mënyrë speciale kështu. Kush do të të mungojë më shumë ti? Shefiti, Bojku, Totre apo më pastaj në mbrojtje Betullahu ose Musliu? Cili nga këto po të iku tani dhe nuk e bën pa to? Të gjithë. Sa i mrekullueshëm. Por tani nisin para përgatitjet europiane që zbesoj që do i bëni këtu, sepse ndoshta do ikni dikund si gjithmonë në Turqi ose dikun tjetër. Më thuaj sekretin e ides për të festuar dhe për të triumfuar në Europë, sepse ne ja kemi dalë, po që ti bëjmë një Milanit që neve na shdëpi. Në anën tjetër, si e kemi nduar si vjetë që të triumfojmë në Evropë? Po, në fillim e që ka pak se Shkëndija mendon, spaku të mbaje këtë grupë të lojtarëve edhe me di eventualisht tre përforcimeve, të bëjnë një hap para. I hapi para sigurisht se dëshirojmë të gjithë ne edhe të gjithë puna do orientohet në plasmanin e Shkëndijës në zotin Ligën e Kampionëve, por edhe në Ligën e Europës nuk do t'i shkeq. Shkëndija do të fillojë, si që thash, pushimi do jetë shumë pak, edhe me 7 qersorë do të nisi me përgatitjet, prej 17 apo 18 qersorë do të jetë në Sloveni, ku përgatitjet verore i bëjmë në Sloveni, atë dimrore që janë në Turqi për shkak klimës, ku planifikohen 4-5 loja miqësore, edhe me qëllim që sa më të gatshëm të presëm Europën. Në fakt shkojmë në Slovenit nga që është në Europë, që ti kemi europianët më afër që ti mundim më lehtë. Në fakt e keni një ide se kush mund t'jenë kundërshtarët e parë në fazën play-off të Shkëndijsë? Po ajo do të më varet, më duket Faton edhe prej, do të presëm kampionatin e Polonisë, Romanisë, po atëre do të kjena, do t'i dim, do shte edhe do t'jena ma afer kundështarë. Me gjatë Shkëndija do jetë në grupin e favoritëve? Ajo më varet prej kampionit. Nëse shkojnë mirë, kush do bëhet kampion në Poloni? Është çështje koeficientes? Po. Rumania, Polonia, dhe mund të fiton ekipi që nuk është favorit. Ke parasysh, nëse ke një skuadër që ka koeficient mirë në Europë, dhe ajo s'del kampion, del ajo me koeficient më të vogël, Shkëndija merr vendin e tyre dhe del në grupin e favoritëve. E dalura në grupin e favoritëve t'jep kundërshtar kushtimisht thënë më të dobët, dhe kjo të shton gjasat, ke parasysh, po kaluam ne atë që bëm vitin e kaluar, ti edhe me 4 disfata radhazi, me 2 disfata radhazi, ti je në play-off të Liga Europës. Kjo do t'jete bukura më e madhe. Por këtë zgjidhni më sistem më bindës për të luajtur. 4-2-3-1 në zakonshëm apo 4-3-3? Po ne do të mundim të provojmë edhe 4-3-3, me gjithse në përgatit që tash në përgatitje dimrore që i patë me përvumë 4-3-3-shin nuk shkon të mirë, është tu që u thkajmë prapë të ki 4-3-1-shit të cili që di vjetë mendoj se në e për rezultate në s'kimi nevoj të him do një avantur që nuk dhe dim ku dhe dalë. Me gjithë se ndoshta ma më rëndësi është stili i lojë se si lunë Shkëndija sepse skemën e shofëm a dje 4-2-3-1 ose 4-3-3 ose 3-4-3, por në të gjitha sistemet e lojës disa gjënë duhet t'i bësh, si në 4-3-3-shin, si në 4-4-2-shin, disa gjënë duhet t'i bësh. Ekipi duhet kjetë agresivitet, ekipi duhet të kjetë atë lojën e kena për kombinimeve të vjetë të golin, e të gjithë këto sistemet, këto gjënjët duhet t'i kjerë. Absolutisht. Ashtu që transformimi i sistemit 4-2-3-1, mendimi jem personal, është me i lent për të transformu edhe në 4-4-2, edhe në 4-3-3. Kjo është e bukur e skemës. Po, kjo është e shkaku pëse Shkëndija lunë 4-2-3-1. Me gjithë se kemi provu edhe 3-4-3, edhe 4-3-3 e provumë, por prapë nuk ishte si 4-2-3-1. Është shkëlqyeshme kjo ide, por unë do të ndalen tek pjesa më do me thënë se ku porçohet lajmi dhe ku teleshikuesit në brinë të informacioni. Shkëndija, unë kam pasur një plan shumë të mirë të ides në mendje që Shkëndija është një klub shumë i madh dhe duhet të ketë dhe këtë anën tjetër shumë të sofistikuar. Në Europë bëhen plane, Faton, sepse ju jeni një nga drejtuesit aty dhe mendohet gjithmonë të jenë sa më afër prezentimit tek tek fansat e tyre. Shkëndija është shumë sofistikuar në atë ide, por ka dhe një mangësi që unë nuk do e quaj mangësi, sepse kërkon shumë potencial dhe shumë investim. A mendoni që mund të ketë dhe një televizion në të ardhmen, por pa humbur idenë e kësaj, sepse duhet të dalë dhe në këtë potencim? Si janë raportet me mediat? Shumë e vështirë është të bësh një herët e tjera bëja një lojtar, bëja një intervistë dhe dilte e prezantoja. Tani unë duhet të kaloj në hierarki, duhet të dërgoj një formular, një ankesë, ju lutem, a mund të bëj një intervistë, një kërkesë, kërkoj fali. Dhe a mund të bëj një intervistë me këtë person dhe klubi don apo s'don, klubi ma refuzon ose ma jep të drejtën. Si është puna e medias? Si është kjo punë dhe kjo ide? Kjo të qatet nëse i pëlqen. Absolutisht, por zëdhënësi e ka dhe një pjesë të obligimit në këtë proces. Është një risi që klubi futbollit Shkëndija ka futur në futbollin e Maqedonisë, sepse këto gjëra që po i flasim në futbollin europian janë një gjë shumë normale dhe kështu duhet të funksionojë. Në fillim kemi patur ankesa apo thjesht të pamësuar mediat, gazetarët, qoftë edhe unë nëse do isha jashtë, jeni mbyllur, jeni bërë. S'është e vërtetë. Ne jemi këtu sonte dhe dëshmojmë që ne jemi të hapur, megjithëse secili prej nesh kishte angazhimet e veta. Shkëndija nuk është mbyllur për askë, përkundrazi. Shkëndija është nëse Bojku sonte do thonte se zvi, Bojku të detyrohet që të vi në mision. Dhe personalisht nëse do merrje ti në telefon, ai mund të thonte që kam një arsye, unë nuk vi. Ndërkohë klubi e detyron të vi. Mirë po, unë i kuptoj të gjithë ata që kanë menduar se nuk është në rregull kjo, por me kalimin e kohës janë mësuar. Është një rregull që thjesht u bën në shërbim të gjithëve. Domethënë ti po e ngacmoje Bojkun gjatë gjithë kohës, thjesht fal edhe kulturës, edukatës tia, gjithsesi që ashtu do përgjigje, por edhe sikur mos ishte ashtu, klubi i futbollit jo kontroll në atë çka do deklaroj, por sigurisht çdo deklaratë, çdo opinion rregullohet, shikohet dhe kontrollohet për të dalë klubi në nivel sa më të lartë. Këtë detyrë unë kam ndaj klubit dhe sigurisht lojtarët, domethënë nuk jepet një deklaratë, një vizit, një emision prani, qoftë edhe një vizit, kudo që t'jetë, pa u informuar domethënë. Domethënë gjithë të media duhet të drejtohen te unë, pastaj unë në vazhdimëri, në biseda me ekipin, me orarin që ka skuadra. Domethënë kur the që duhet të çosh një kërkesë dhe mund të ndodh refuzimi. Dim se ndodh refuzimi. Është lojtari i sëmurë. Trajneri ka vendosur atë natë të ketë karantinë. Nesër në mëngjes kemi seancë stërvitore, apo ndeshje, pse duhet vi lojtari sa i ku ora tash. Po, absolutisht. Gjithë këta gjëra domethënë për një rregull. Nëse ti refuzohesh një ditë, nuk do të thotë që refuzohet dhe mbyllet. Themi jo, në këtë orar që kërkon ti nuk kemi mundësi të përgjigjemi në bazë të obligimeve që kemi ne. Trajneri Osmani, domethënë ndryshe shkon në përgatitje apo në gjëra dhe çdo gazetar të marr në telefon. Domethënë do përgjigjet vetaj. Është thjesht një gjë që u bën në shërbim edhe medjave, sepse kanë një derë ku mund të tërkasin në çdo kohë për të marrë një opinion, dhe më pas lojtarët janë në qetësi absolute. Është e bukur që vitet e para kemi pasur problem, më pas një lojtar nga një ekip tjetër e Maqedonisë kur firmos me Shkëndijën, atë ditë me rastin kur publikohet lajmi që lojtari firmosi me Shkëndijën, i ndalen telefonatët. Nuk e thirrin tashmë vetë. Ndihet ku duhet të paraqiten, sepse kjo gjë po jep rezultat. Unë t'i sqarova gjërat dhe këto janë shembuj unë çdo ditë po shikoj çka punojnë jashtë. Ne kemi luajtur me skuadra si Milani, Salzburgu, Red Bull Salzburg, apo edhe Rosenborg dhe ekipet e tjera, kemi parë që kjo është gjë e përditshme. Thjesht i kam pyetur sepse unë s'e bëj kur ke pushim ti, thotë dinë edhe mediat. Sot s'ka media off day, domethënë nuk ka për mediat sot, edhe tu nuk do të thrasësh vëlla, është mbyllur, s'ka ku. Nuk është kush do kur do kesh që 12 natës e çato, çka mendon për ndeshjen nesër, apo ditë ka ai ka drek me ekipin mbledhin një gjë të caktuar, apo thjesht vjen një do hyj tash nga dera këtu, hajde të marr një deklaratë. Jo, prit. Ka një orar, unë i shkruaj, çdo kush paraqitet në media, në emision, ne që jemi sonte emision në klub, po është e paraqitur kjo. Dhe kjo është një rregull, blerim, nuk ka të bëjë. Kjo gjë është më e bukur. Por idenë e prezantimit sepse tifozët atë kanë, duan shumë më shumë informacione. Shkëndija funksionon në YouTube, funksionon në Facebook, që është shumë e rëndësishme, por e keni menduar, po, e keni menduar dhe e keni menduar të hidhni si hap sepse kjo mua m'pëlqen. çdo klub i madh europian ka një televizion të vetin dhe çdo javë ka një intervistë me lojtarët e kështu me radhë. Atë gjë nuk mund ta bëjmë ne, por si ide, ka mendon kjo shtëpi që të ketë një televizion të vetë? Unë personalisht do më pëlqente një ide e tillë, por ju po ndërtoni një televizion që është në rritje dhe mua më pëlqen, televizioni ku jemi tash, por vetë shihni se sa vështirësi dhe sa angazhim kërkon. Është një botë e tërë, është një projekt i tërë, është projekt shumë i madh që do më kishte pëlqyer nëse do bëj, por sigurisht që duhet të mendohet shumë më seriozisht. Sa i përket me media funksionimit të Shkëndijës, unë nuk jam vetë. Dhe me thonë mënyra se si funksionojmë dhe gjitha jo që të tentojmë ne ta kemi... Shkëndija është ma afer publikut kur është jashtë se sa kur është shpi. Nuk dhe e keni vrejt këtë. Publiku ka më shumë info kur Shkëndija është në Antalya, kur Shkëndija është në Norvegji, kur Shkëndija është të gjitha ndej, apo në Sloveni, se sa kur është në Tetovë. Sepse nuk merr askush tash bicikletën, veturën të shkojë të shohë skuadrën në seancë stërvitore, ndërkohë kur është gjithmonë jashtë ne i sjellim materialet dhe Shkëndijën ja çojmë secilit në shtëpinë e saj. Këtë gjë nuk e bëj vetëm. Kam bashkëpunëtor, do të thonë është Qatip Osmani, një djalë super i talentuar, i cili në vërtet ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm në ngritjen e mediale të Shkëndijës. Do të thonë kjo është një temë tjetër që mbasi do të flasim tjetër herë. Është edhe kamermani apo fotograf që punon edhe si montazhier Faton Zylbehari. Do të thonë nuk është se po bëjmë mrekullinë vet, është gjithë ky një grup që punon dhe mendojmë që bëjmë gjëra të mira. Tashi mangësi ka gjithmonë ka hapësirë për përmirësime, por ne besoj që kapim dal nga dal rritë. Por që imazhi dhe imazhi kryesor i një skuadre është prezantimi gjithandej tani më në media dhe në Qatip Osmani ka qenë trajner edhe më herët në Shkëndi, ka qenë edhe tjetërkund trajner dhe sigurisht mund të ta jap, domethënë, sa i ndihmon Qatip Osmani kjo mënyrë e funksionimit. Absolutisht, ashtu është ndër më të bukur. Jemi thuajse në fund të emisionit. Por ideja e fjalës fundit i mbetet trajnerit për këtë skuadër dhe për arritje të tjera që do të na jepni. Sepse tani ne duam vetëm të festojmë në këtë kohë, në këto ditët e ardhshme dhe shpresojmë që qyteti të festojë së bashku siç ka ditur gjithmonë, edhe pse unë nuk u ceka dhe nuk u ndala shumë tek ballistët, sepse ka pasur një krisje të vogël me këta, por ju mund të na e përmblidhni një fjalë të fundit për këtë emision. Kjo përgjigje Fatonit njerë, mendoj se pse është të gjëja mirë këtë që e tha Fatoni. Në ka ndodhë, jo njëherë, disa herë në ka ndodhë se kemi marrë disa pitje apo atë energjinë që duhet të tregojmë atje në fushë, flas jo vetëm për mua si trajner, por edhe për lojtarët. Ne humbim me gjëra që nuk mundin t'i japim ne përgjigje juve. Më mirë jep klubi atë përgjigje. Ashtu që ndodhin, por nuk është problemi një javë. Këto mundin të ndodhin për ditë. Ashtu që unë si trajner e dua lojtarin sa më të koncentruar në ekip. Kjo që tha Fatoni e bije këtë gjonë, se ajë do të vije vetëm, do me thonë koncentrimi ati dhe jetë vetëm fushjona në gjonja, ashtu që mendoj se se i përket, si të thëmë një tjetësis që i duhet një filupit, kryohet një filter i cili në mundëson punën e më të qeshme. Se u përket balisteve, Shkëndija balistet i konsideron si pjesa e familjes Shkëndijës, edhe është e vërtet se në kohën e fundit nuk kanë qenë në numër të madh, ato kanë qenë, po në numër të madh, nuk kanë qenë në atë tifo që i kemi mësuar, por unë personalisht si treneri i Shkëndijës, pa edhe tu indigju edhe fjallet e futbolistëve, në mungojnë shumë. Edhe besoj që në lojat e ardhshme do t'je në prezent në stadium, sepse ata janë një motiv plotësues për djem që luajnë në fushë për futbolistët, edhe të gjithë këto rezultatet që e në bonë, merit madhe kanë edhe balistët. Pa tjetër. Bojku, si për fund, pavarësisht që në Europë dhe në botë lojtarët e kanë dhe një menaxhim plus në jetën e përditshme, lojtarët ta nuk janë tipa që dalin dhe e menaxhojnë veten në mënyrë argëtuese për prezantim fashion model plus sportit, por unë u shoh shumë aktiv gjithandej futbollistët tanë, megjithatë janë shumë të koncentruar në futboll. Unë nuk ta them që të bëhesh një stili i Kardit tani më që ka të shmendur Europën, po prap jeta plus është shumë e shëndetshme për një futbollist. Sa dhe si do t'ja dilni, të festoni dhe më pas të bindeni në urdhrat e trajnerit për të marrë më të mirën në Europë tani në fund? Po është sigurisht do tjetë shumë e vështirë për mendoj se me përkushtim maksimal do ja dalim. Kjo është e bukura e futbollit, apo? Po. Absolutisht. Faton, në fakt unë e di që do t'jeni gjithandej, tani puna më e madhe të mbetet dhe ty, sepse do të merresh me gjithë ato media, me shumë telegrame gjithandej, me shumë urime që do të vinë, me shumë kontakte të përditshme, sepse kjo është e bukur e një sporti në fund kur fiton gjithandej, po je përgatitur për këtë fund sezon? Realisht, fundi sezonës për ne ekipin e medias të Shkëndija sikur është fillimi, sepse ka një pauzë gjatë kampionatit, kemi ritëm, por disi e mbajmë në ndeshje kur vjen ky fundi, vjen festa, vjen përgjigja të përmenda media nga Polonia, Shkëndija me ardhen e Eko Lokut është tashmë e gjithë shqiptarëve. Nga viti 2013 kam kërkesë Top Channel të vinë në Shkëndi, ka shumë media nga Kosova, Radio Televizioni Kombëtar i Kosovës e tjera. Do të thonë gjithë Shkëndia shihet, ka patur edhe lidhje direkte në premisione, do të thonë menjëherë natën ne sigurojmë titullin, edhe qoftë platformat digjitale, pa për të tjerë, Shkëndia tash është e gjithë shqiptarëve dhe më pas vin në Europa ku për ne vërtet është shumë e mundimshme. Do të thonë po e bëm një foto në Salzburg dhe nëzorëm në rritet sociale, për dikënd u knaq Faton. Por në fakt, Europa për ne është shumë e mundifme, sepse thjesht e mundifme të na bën ekipi që po ecë 3 vite rresht në play-off, është një gjë e bukur ajo, por ka shumë angazhime dhe të adaptuar me të kaluarën. Besoj që jemi të gatshëm, normal, gjithmonë një dorë e shtuar e ndihmës është e mirë se ardhur, nga mediat kërkoj ndihma më e madhe që mund na japin mediat apo kolegët që i njohim, është mirëkuptimi në situatat të caktuara. Më pas, punën ne do e bëjmë. Edhe për lojtarët nuk është se u afali dikush titullin e kampionit apo trajnerit. Ata e fituan me punë dhe është e vështirë. Por normal ti je zotuar të punosh, ne paguhemi për atë punë të vështirë dhe besoj që t'ja dalim me sukses. Unë kam kënaqësi më të madhe që sonte për herë të parë ju pata në studio në Top Estrada TV, sepse kjo është një Natë Yjesh me ritëm, me muzikë dhe me këngëtar, por dhe me temat të tjera sociale. Sonte kemi trajtuar sport dhe kjo është më e bukur sepse sonte kam pasur 3 yje të famshëm që ne i shohim dhe i presim çdo fundjavë në televizion, të luajtur, të vepruar, por dhe është më e mira që sonte keni dhënë intervistën e parë nga momentet që tani po shpalleni kampion. Dhe më pastaj do të vijojnë tjerat, por kjo është më sensacionalja. Megjithatë, unë prap do i them Fatonit sepse ai merret me punën e mediave, që letë na shkruaj emrin e tonë në fund, sepse në emisionet tjera të radhës, unë do kem kamera speciale në qendër të qytetit dhe do bëj çdo ditë prezentimin e festimeve në emisionet tona këtu në televizion, kështu që mos na haro si medium. Kësia ishte e jona që ishim këtu, ndërkohë për tjetrën jeni të mirë se ardhur. Absolutisht. Faleminderit shumë Qatip Osmani që ishte në studio, trajner që shpresojmë të na sjellësh shumë suksese dhe të na e kënaqësh zemrën edhe më tutje. Faleminderit shumë për ftesën, ju uroj sukses edhe juve në punën tuaj. Kënaqësia ishte edhe e jona. Bojku, unë kënaqem, por shumë shpejt mendoj që në Europë do shënosh golat jashtëzakonshëm nga mesi i fushës. Shpresoj. Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi. Faton Zylbehari, shihemi me shumë shpresë në debatet të tjera sportive gjithandej. Faleminderit shumë. Të nderuar teleshikues, erdhëm në fund, festimet do t'jenë të jashtëzakonshme, këtë mos e harroni si gjithmonë, sepse edhe një tjetër titull erdhi në shtëpinë tonë. Mirupafshim në emisionin tjetër.